Vjojmë me të tjera informacione, disa zonat vendit vjojnë të jenë mbërthyer nga rreshjet e borës dhe temperaturat e acarta. Probleme janë shënuar në segmente rrugore ku ka prezencë të madhe akulli. Ndërkohë, për shkak të borës, mësimi është pezulluar në disa fshatra të thellë malor. Do të lidhemi në këto momente me gazetarin tonë Enver Doçi për të parë situatën në qarkun e Dibrës. Përshëndetje Enver. Përshëndetje. Si është sot situata në Dibër? Situata në qarkun e Dibrës, mund të thamin që prej 24 orësh qarku i Dibrës ka patur probleme me rreshtet e borës. Që prej ditës djeshme të gjitha njësitë e qarkut Dibrës janë të bllokuar nga Ulza deri në Kalat Dodës. Vetëm funksionon rruga nacionale nga Peshkopia drejtim Tiranës dhe ajo ka patur probleme dhe pse borpastruesit janë në terren, se në Qavulli, Fushbullqis dhe në Baqellar frin një erë dhe përsëri shon borën në rrugë, por firma kanë qëndruar 24 orë në stop. Ndërsa për sa i përket zonave më problematike janë Lura, Kalaja Dodës, Selishta, Trebishti, Ostreni, Martaneshi, sipas informacionit që kemi marrë nga banorët e zonës dhe administratorët, tu bora arrin deri në 1 metër. Por ka probleme dhe në Bulqisë që rreth 2000 minator nuk kanë vajtur sot në punë për arsye që është bllokuar rruga. Si minatorët e zonës D, po kështu dhe minatorët e zonës së Martaneshit. Një problem shqetësues mund të thonim që ne e kina ngritur disa herë dhe para 10 ditësh, është 125 familje që janë në tërnovët të Bulqizës, ata janë të izoluar dhe banorët e zonës bëjnë apel për ndihmë. Lartësia e borës në tërnovë arrin deri me 1.5 metra. Ndërsa për sa i përket ardhur askush në ndihmë ver. Tani deri në këto momente që po flasim, të 4 bashkitë e qarkut të Dibrës nuk kanë marrë asnjë masë për të ardhur në ndihmë të zonave që janë të bllokuar nga rreshtet e borës. Se ne kena komunikuar her pas here me administratorët e njësive dhe vetë administratorët deklarojnë që as një borpastruese, as në Lur, as Kalat Dodës, as në Selisht, as në Trebisht nuk ka vajtur. Po kështu dhe disa zona të thella në rrethin e Matit janë të bllokuar si Macukulli, Xhibri, Gurra dhe është një fshat në njësinë administrative Komsi, është Celiza dhe kjo është e bllokuar nga rreshtet e borës. Ka patur probleme dhe me ujë të pishëm në disa zona dhe në këto momente që po flasim, sikur përmenda më sipër, të gjitha njësitë e qarkut Dibrës janë të izoluar. Ka disa zona të thella nuk vazhdon dhe procesi mësimor për arsye të borës, lartësia e borës arrin mbi 1 metër, si Lura, Kalaja Dodës, Selishta dhe Trebishti. Këto janë të dhënat paraprake nga qarku Dibrës. Edhe një pyetje, dje ka patur probleme me ujin e pishëm, vazhdon të ketë probleme? E njëjta situatë është. Në disa zona ka probleme me ujin e pishëm, por banorët se mënyrën e ujit pishëm s'kan të burimet, po banorët e qarkut Dibrës kërkojnë vetëm të hapet rruga nga qendrat e banimit të drejt njësive dhe fshatrat janë të izoluara dhe njësitë janë të izoluara. Ata nuk kërkojnë për të rikthyer ujë, se ata ujit kanë gjetur metodën e tyre për të shkuar disa burime që i kanë pas qëkur, po këto kërkojnë vetëm që të hapet rruga se janë të izoluar. Kina informacion që në Lur është një person i smur, nuk e di se sa e vërtet është, që na ka telefonuar një banor i zonës, në Lur është një person i smur dhe vetëm ndoshta do kërkojnë ndihmë helikopterit për të shkuar me morat person. Po, Enver, faleminderit për gjitha këto informacione që përcollen në studio. Faleminderit dhe juve. Kjo ishte situata sa i përket qarkut të Dibrës, të nderuar shikues. Qarku i Dibrës në fakt është edhe më i prekur nga rreshtet e borës, ku janë shfaqur edhe problemet më të mëdha që nga dita e djeshme, sikurse keni ndjekur nëpërmjet raportimeve që ka bërë gazetari ynë Enver Doçi nga ky qark. Në fakt vendet që janë më problematike është Kalaja e Dodës, po ashtu edhe Lura, ku ka probleme me energjinë elektrike, me ujin e pishëm. Gjithashtu janë shumë familje të izoluara në fshatra të thellë, janë rreth 128 familje, sikurse e ndoqët edhe nga raportimi i kolegut ton Enver Doçi nga Dibra. Këtë radhë do të mësojmë rreth situatës në Lezhë, edhe aty ka patur probleme. Do të lidhem në këto momente me Vitore Ndojnë. Vitore, përshëndetje. Përshëndetje. Ku ndodhesh dhe si paraqitet situata?
Sot lezha është zgjuar e zbardhur nga bora, qytetarët kanë dalur që heret në mëngjes për të shfrytzuar këtë mundësi, pasi bora ka zbardhur lezhën pas 8 viteve, si shihet edhe nga pamjet, janë qytetarë të shumë që kanë dalë në sheshin kryesor të qytetit dhe kanë kthyer një atmosferë festive. Ndërkohë, në Mirdit ka probleme me rreshtet e borës, janë 3 njësi administrative të cilat janë të izoluara, njësi administrative të Lip, Fan dhe Orosh. Në rrugën e Kombit është të kalueshme por lëvizet me vështirësi, në disa të saj kërkohet me detyrim vendosja e zinxhireve, ndërsa të punohet për të mbajtur hapur rrugën, është hedhur edhe krip. Është bllokuar në Lezhë vetëm aksi Kallmet Ungrej, është vetëm një aks që është izoluar në qarkun e Lezhës, edhe në Kurbin ka prezencë të borës nga 10 deri në 15 cm, por që nuk ka probleme madhore. Në të gjithë qarkun është zhvilluar mësimi, një informacion të tillë mund të ditur drejtoria e Simora. Kjo është pak a shumë situata në qarkun e Lezhës. Faleminderit Vitore për gjitha informacionet. Vjem qëndrojmë edhe për pak qaste me këto pamje që vinë nga Lezhë. Pas 8 viteve Lezhë ndodhet në pushtetin e të borës, sikurse shihni, është zbardhur. Ndërkohë do të lidhem në këto momente me prend shotën për të mësuar rreth situatës. Përshëndetje prend. Përshëndetje. Si paraqitet situata sot? Situata sot qyteti Kryes është imbuluar nga dëbora me një stres për 10 cm, por kjo nuk ka sjellë ndonjë vështirësi realisht. Vështirësi të mëdha ka në zonën malore të Kryes, ku përfshihen edhe 10-12 fshatra. Rruga nga Kryeja në pikën turistike të Sari-Salfikut, që ndodhet në malin e Kryes, është bllokuar dhe nuk mund të lëvizet, ndërsa rruga Kryes-Avshtam mund të kalohet vetëm me zinxhir dhe me shumë vështirësi. Si pasojë e këtyre rreshjeve të dendrave të dëborës, ku trashësia ka arritur në 50 cm, 5 fshatra janë të bllokuara aktualisht, që janë Brus Mal, Brus Zall, Covi Kamp, Covi Zall, Shkret. Njëkohësisht dëbora e rënd ka bërë që në shumë shkolla të malësisë së Kryes mësimit mos fillojë, jo se shkollat janë të mbyllura, por për arsye të shpërndarjes së banesave në një hapësirë të madhe, ku në sens nuk kanë mundur që të shkojnë në shkollë. 2 borpastruese të Bashkisë Kryes po vazhdojnë punën në këtë aks për ta mbajtur atë të kalueshëm. Edhe puna ka filluar që mëngjes dhe vazhdon, pasi është një sipërfaqe, një gjatësi mjaft e madhe, rreth 25-26 km nga Kryeja deri në pikën turistike të Avshtamës. E qartë. Prend, faleminderit për gjitha këto informacione që përcolle. Kjo ishte situata asaj përket Kryes, të nderuar shikues, nga raportimi i prend shotës. Kolegut ton shumë akse janë të kalueshme me zinxhir, sikurse raportoi edhe kolegu Shota. Në shumë zona të Kryes, në zona të thella është pezulluar mësimi për shkak të borës, ndërkohë që 2 borpastruese të bashkisë vazhdojnë punën që prej mëngjesit të sotëm. Këtë radhë do të kalojmë në qarkun e Shkodrës për të mësuar situatën atje. Do të lidhem me Senad Nikshichin. Përshëndetje Senad, si paraqitet situata, cilat janë zonat më problematike sot? Përshëndetje nga Shkodra, atëherë edhe në qarkun e Shkodrës ka rënë një stati kompletueshme bore, ndërkohë që zonat më problematike, ashtu edhe si ditën e kaluar, është Dugaxhini, ku fshati 5 tashmë është tërësisht i izoluar dhe i bllokuar nga rreshtet e borës, dhe po ashtu ka probleme edhe në akset e njësisë Këllment në bashkinë Malësi e Madhe, ku kalimi duhet bërë në mjetet larta dhe me zinxhir. Momentalisht edhe të borpastruesit po punojnë. Ndërkohë që gjatë natës të kaluar dhe në orët e mëngjesit ditës së sotme ka rënë borë edhe në qytetin e Shkodrës, duhet thënë në një trashësi deri në 18 cm. Disa akse si ai Shkodër Muriçan, pra që lidhet me malin e Zi, Shkodër Moti, Shkodër Vedipoj kanë probleme, janë të shqishme dhe drejtuesit e mjeteve duhet që të bëjnë kujdes. Po ashtu dhe brenda qytetit ka pjesë cilat janë të rrëshqishme, ndërkohë që bashkia Shkodër ka nisur në orët e mëngjesit e krip në këto akse në mënyrë që të zhbllokohen dhe të mos ketë probleme. Po ashtu ka pasur probleme me energji elektrike në fshatrat në zonat e thella malore, por edhe në disa lagje të qytetit Shkodrës, si tek blloku i stacionit të trenit. Po ashtu në bashkinë Vaudejës, në
në njësi të shllak dhe penal është ndërprerë procesi mësimor për shkak të bllokimit të rrugëve, po ashtu edhe në disa shkollat e Dugaxhinit nuk zhvillohet procesi mësimor sepse kalimi në rrugët dytësore atje por edhe kryesore momentalisht është i pamundur dhe nxënësit nuk kanë si të shkojnë në shkollë. Kjo është pak ashtu në situata në Shkodër. E qartë, faleminderit në Senat për gjitha këto informacione që përcollen në studio. Kjo ishte situata sa i përket qarkut të Shkodrës. Të nderuar shikues, ka probleme në malësi të madhe, gjatë natës ka rënë borë edhe në qytetin e Shkodrës, sikurse raportoi edhe kolegu në Senat Dënik Shiqi, shumë akse janë të kalueshme me zinxhir, pashtu ka probleme për qarkullimin e automjeteve edhe brenda qytetit të Shkodrës, pasi ka zona ku makina ka rrëshqitje, ndërkohë që ka patur probleme me energjinë elektrike në zonat të thella malore. Këtë radhë do të mësojmë sa i përket situatës në Elbasan, nëpërmjet Fatmir Popes, kolegu ton. Fatmir, përshëndetje, si paraqitet sot situata? Përshëndetje nga Elbasani. Edhe qarku Elbasanit ka të njëjtën situatë si gjitha qarqet e tjera për sa i takon rreshjeve të dendura të borës, të cilat nuk kanë munguar gjatë natës së fundit, madje edhe në qytetin e Elbasanit, ku rreth orës 03 deri në orën 03:30 është krijuar një shtresë e hollë dëbore edhe në këtë qytet, por që shkrirë më pas edhe si pasojë e rreshjeve të shiut. Ndërkaq që do të thoja se pothuajse pjesa më e madhe e këtij qarku është e mbuluar nga dëbora, po si ka patur rreshje të dendura gjatë pasditës djeshme dhe gjatë natës, duke mbuluar një pjesë të madhe të këtij territori dhe aktualisht qyteti Librazhit dhe i Princit janë të mbuluar nga një shtresë e hollë dëbore, cila ka krijuar edhe probleme jo të vogla në mëngjesin e sotëm, pasi temperaturat janë mjaft të ulta dhe mbizotrojnë edhe ngricat, sidomos në aksin rrugor. Problematike, po, Fatmir. Situatë më problematike vazhdon të mbetet në një pjesë e rrugës që lidh Librazhin me Bulqizën, ku segmenti nga shkalla e Luniku deri në Steblevë mbetet i pakalueshëm, edhe për shkak të ngritave, por edhe trashësisë së madhe të dëborës, e cila shkon 40 deri në 55 cm në Steblevë dhe që nga ora 8 e mëngjesit, sipas burimeve zyrtare nga emergjenca civile pranë prefekturës Elbasanit, ka nisur puna për hapjen e kësaj rruge, pasi është një aks mjaft i rëndësishëm që lidh fshatrat malor të zonës Gollobordës me Librazhin, por fatmirësisht gjatë kësaj periudhe kur ky segment është bllokuar disa herë nuk ka pasur emergjenca mjekësore, por gjithsesi po punohet që të rihapet sa më shpejt, pasi mbetet një segment i rëndësishëm për qarkullimin e banorëve të këtyre zonave, jo vetëm raste kur mund të ketë emergjenca mjekësore, por edhe për gjitha nevojat jetike të tyre. Ndërkaq që segmentet e rrugës kombëtare që lidhin Librazhin me Prenjasin dhe Qaftanën, me pikën kufitare me Maqedoninë dhe mëtej me Pogradecin dhe Korçën, aktualisht janë të kalueshme, por paraqisin vështirësi për shkak të dëborës që ka rënë gjatë natës fundit, edhe të mbizotrimit të ngrisave dhe kalimin në disa segmente të shkurtra është i mundur me zinxhir dhe policia rrugore ka marrë gjitha masat për të evituar edhe aksidente, të cilat fatmirësisht në këtë ditë me më të keq kanë munguar. Por gjithsesi situata vazhdon të mbetet problematike në orët e para të mëngjesit për këtë shkak dhe ky është i vetmi segment i rrugëve kombëtare që paraqet vështirësi, pasi gjitha akset e tjera janë të hapura dhe nuk paraqisin probleme. Ndërkaq që edhe shumica e fshatrave malor të qarkut të Elbasanit, ku trashësia e dëborës shkon nga 20 deri në 45 cm, paraqisin vështirësi për qarkullimin dhe në një pjesë të madhe tyre qarkullimi është i pamundur dhe si rezultat në shumicën e fshatrave malor të qarkut të Elbasanit edhe sot nuk do të zhvillohet mësimi, pasi situata është përkeqësuar krahasuar edhe me ditën e djeshme, pasi është rritur me 10 deri në 15 cm trashësia e dëborës dhe zyra arsimore dhe drejtoria regionale e arsimit kanë urdhëruar pezullimin e mësimit për të mos krijuar vështirësi dhe probleme për nxënësit, të cilët udhtojnë nga një largësi e madhe drejt shkollave vartëse dhe shkollave nëntëvjeçare të këtyre zonave, siç janë zonat në njësinë administrative të Orenjës Librazh, në njësinë administrative të Steblevës, po kështu edhe një pjesë e shkollave të njësisë administrative
në qendër në bashkinë e Librazit. Po kështu edhe disa shkollat bashkisë të Princit dhe të Gramshit dhe disa shkollat fshatrave malore në Elbasan sot nuk do zhvillojnë mësim, siç janë ato të njësisë administrative Labinot Mal dhe disa shkolla tjera varëse të fshatrave malore. Ndërka që edhe gjatë ditës djeshme për këtë shkak nuk u zhvillua mësim në shumicën e shkollave të fshatrave malore të Elbasanit. Dhe problem tjetër si zakonisht, sikur se ka ndodhur gjatë gjithë stinës së këtij dimri është dëmtimi i rrjetit elektrik dhe i shtyllave tensionit mesëm dhe atyre të ulët. Aktualisht emergjencat civile kanë raportuar se në orën 9 të paktën 5400 abonentë nuk kishin furnizim energjisë si rezultat i shkatrimit të rrjetit shpërndarjes së energjisë nga erat e forta. Po, faleminderit Fatmir për gjitha këto informacione që na përcollen në studio. Ishte Fatmir Popja nga Elbasani, i cili bëri një rezume të situatës në këtë qark. Pjesa më e madhe e këtij qarku është e mbuluar nga bora. Në fakt, aksi më problematik paraqitet sikurse edhe ditën e djeshme Librazh Bulqiz, i cili është i pakalueshëm, ndërkohë që ka nisur puna për hapjen e këtij aksi. Do të lidhem në këtë momente me Iris Ereshdën në Korçë për të mësuar situatën atje. Iris, përshëndetje, si paraqitet sot situata në Korçë? Përshëndetje, situata në Korçë, sipas informacioneve tona, është të shkuar drejt normalizimit. Edhe pse rreshtet intensive të borës dje kanë qenë të shumta edhe gjatë orëve të mbrëmjes, përsëri instancat përkatëse kanë bërë të mundur zhbllokimin e qapës së Thanës kryesisht. Problematike ngelet rruga për tek dy pikat turistike të Dardes dhe Doposkopojës, sepse edhe dje, siç e kemi raportuar, trashësia e borës ka arritur deri në 40 cm dhe kalimi i tyre bëhet vetëm me zinxhir. Instancat kanë marrë masat përkatëse për të bërë kriposjen e rrugëve dhe deri në momentin që ne flasim, çdo gjë me sa duket është drejt normalizimit. E qartë. Faleminderit Iris për gjitha informacionet. Duket se qarku i Korçës është drejt përmirësimit, ndërkohë që shumë akse janë të kalueshme akoma me zinxhir. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, të nderuar shikues.